Apo do me fol vetë me vete? Apo do me fol vetë me vete? Për çfarë ta kam mund? Apo do me fol vetë me vete? Për çfarë ta kam mund? Për shkak ke hut. Për çfarë? E din shumë mirë. Folni për çfarë ta kam mund? Ta kum thon. Për kokë mund të si ka direkt vetëm thy për çfarë ta kam mund? Ne jemi aty kum thon. Për çfarë? Për çfarë ta kam mund? E kemë diskutuar. Për çfarë ta kam mund? Për çfarë ta kam hedhur ty? Për çfarë ta kam hedhur ty dhe ti rrij gjithë ditën me mund thonu dashuroj? Për çfarë ta kam hedhur ty? E ke çaj ke ka dashuroj? Po po më rrenke mua pra me sy që më thua ashtu. Mire kitë. Për çfarë mamba? Po traje mire kitë. Për çfarë po thonë ta kam mund? Gjetë momentin ti të diskutojmë mërgimin me ram syt mërgimi, ta çfarë s'e sot bën bash. Për çfarë ta kam mundun ty më? Zvjet zorë, bone tashi me Katerinën ti mu, po more zemër ti, ka që kishë ti, lotë të krokodili ti, 4 orë aty. A pe më shëllë gojës? O s'ka pikë shumë që me më shëllë në gojës, s'bo të ti muzë nga, nga ke po gjithë robë, si ku ta ka mu fajë se qanë ti, se plasë e nga nga aty, ina qore, mos bëj mu viktimë, se s'ta ka mu fajë për asë gjohë, se ina qore, je kokra ina qore, ina qia me mëllë këtu. Ta pas ka mu fajn, për qa mu fajn, që vrek i vetëm ta mërin e qohesh aty. Ta pas ka mu fajn, ty mdu mu këtu gjinofin. Shkori me juvin. Unë me juvin. Normali që do rrur me gjithë që janë këtu, zari. Normal, qak, i, dole ke juvin, rriu me juvin. Si së dhe zonë. Blon tavolin, po tu, blon tavolin, vete përmeni tavolinën. Normali që do rrur me gjithë tavolinën të tume. Ora me gjithë do rrur tavolinën të tume. Nësë më nëmu me nëmbovë më një keshmi. I na qore, zve zonë. Plas na i noti aty se ta që më ka një tjerë dore. A ditë se plosi, a ditë se plosi. Vetë që më konë shumë e mirë me ty dhe se meriton ashtë. Ti shumë e mirë e mua. Ti sa po më themu ma ke hutë, mi krej po më thu dashuroj që i ditër të më rejt mumi. Për qa pas e rejti mu që gjithë kosë dashuroj këtë. A tu trajti mu që? Ta mu. Tu trajti mu që? Për qa më ke konta? Për qa më thema ke hedhë gjitha të herë? Për qa më kujtove ti në ditë 85 me më thonë mu ma ke hedhë si mu? Për qa ta pas ka mu dhën ty më? Ha? Zdvje zorë më tregoti mu rikë rri me juve. Gjatë pas ka prej këty se isha në davoli me juve të pi cigare, ha? Pasha zotin në pëtush mu këtu të vërtetën, s'ke shonë dhe më tregoti mu. Lejtare e flisht. Më lejtare dobe se e nuk kom pava laj, bo mu filma kotë. Këndi këti rri me juve. Që për në të juve për në tregoti nga në zore këtë juve në të shimë. Ha?